Edhe pse ishte në kërkim ndërkombëtar nga drejtësia shqiptare me akuzat të rënda mbi shtëpinë, Behar Bajri bënte një jetë të qetë në Francë, madje as i shkonte ndërmend se mund të arrestohej. I forti i Shkodrës i akuzohet ndër të tjera edhe për vrasjen me porosi të Ervis Martinajt, të Gjin Buriçit, është arrestuar në një kafene në Paris pasi është mbajtur nën vëzhgim për 2 javë edhe nga agjentët shqiptar. Në momentin e ndërhyrjes, 40 vjeçari nuk ka bërë rezistencë ndaj oficerëve të policisë, ndërsa nuk ju gjet ndonjë sendi jashtëligjshëm me vete si armë. Bajri pritet të ekstradohet pas vendimeve të të gjithë shkallëve të gjyqësorit në Francë, të cilat do të japin fjalën e fundit. Po Franca ishte vendi që dha materialet e bisedave të aplikacionit Sky që zbërthyen ngjarjet kriminale në kuadër të dosjes Metamorfoza. Hetimet nisën në vitin 2019 pas informacioneve nga autoritetet holandeze, belge dhe franceze, që zbardhën komunikimet mes anëtarëve të grupit në rrjetet Encro, Chat dhe Sky. Në këto mesazhe, biznesmeni Pëllumb Gjoka i arrestuar ka kërkuar që 43 vjeçari Behar Bajri të vriste për 120.000 euro Klenthi Musabeliun, ish punonjës i policisë së Burgjeve. Sipas dosjes, Behar Bajri ka komunikuar me Ervis Martinaj, ish bosin e zhdukur të lojrave të fatit dhe kanë shkëmbyer objektivet. Behar Bajri ekzekutoi Gjin Buriçin për llogari të Martinajt dhe ky i fundit do ta eliminonte Klenth Musabeliun, vrasje e cila nuk u realizua.